Organizata Veteranëve Dursak të Luftës ka përkujtuar një takim të veçantë, themelimin e qytetit të Durrësit të organizatës debatikut rreth 76 vite më parë. Kjo organizatë u themelua në Durrës pak javë pas grupit qendror të debatikasve në Tiranë. Në takim kanë marrë pjesë shumë veteranë, pasardhës të tyre si dhe të rinj të tjerë. Lidhur me këtë veprimtari, krevi i organizatës së veteranëve të Durrësit, Nazim Tafa, është shprehur. Organizata e Veteranëve të Luftës, veteranë e pasardhës dhe të ftuar e sidomos në zonat e shkollave, festojmë dhe përkujtojmë 76 vjetorin e krijimit të organizatës debatike. Organizatë e cila lini 76 vjet më parë, këtë organizatë krijoi Gaqo Spiro, ish sekretari qarkori të rinisë komuniste të qarkorit të Durrësit. Dhe kjo u krijua në iniciativën e të rinjve Dursak, kryesisht edhe shoku mori pjesë edhe Ilias Zareka. Kjo organizatë u krijua tek kodra e vilës, tek ullit e Fan Lakut. Kjo organizatë ka zhvilluar një veprimtari të dëndur kundër armikut pushtues, duke zgjidhur shumë probleme të luftës guerrile. Ajo është udhëhequr nga Manush Alimani, Misto Mame, Alqi Kondi, Skënder Begeja dhe Hamdi Sollaku. Ky i fundit për shumë vite ka drejtuar si kryeredaktor gazetën dursake Adriatiku. Shumë debatikas kanë dhënë jetën në luftën për shtrim.